Covid-i i gjatë po shkatron jetën dhe jetesën e djetra miliona njërzve, duke rëzikuar sistemet e ekonomit shëndetsore. Këtë ka paremëruar krejë organizatës botërore të shëndetsis, Tedros Adamon Gebrejses, të kësa kërkoj vendeve të njësim veprimet më njërshme dhe të qëndushme, si pas të i përpjekja për të trajtuar krizën duhet jetë shumë serioze. Bota nuk ka qenë kur në një pozicion më të mirë për të dhënë fund pandemisë së Covidit, por është gjithashtu shumë e qartë se shumë për të infektuarve nga virusi, i cili u shfaq për herë të parë në Kinë në fund të vitit 2019, ende po përjetojnë vuajtje të zgjatura tha drejtori një i përgjithshëm i OPS-s. Covidi ka vrarë për thue se 6.5 milion njërës se ka infektuar më shumë se 600 milion. O bëshe e avleson se 10% dhe 20% të mjetuarve kanë betur me simptoma afat mesme dhe afat gjata, si pas ti, gratë kanë më shumë gjasa të vuen nga kjo gjëndje.